viti 2022 është viti rekord i projekteve me Shtetet Bashkuara të Amerikës. E kanë fjalën projekte në fushën e sigurisë dhe mbrojtjes. Si sa i përket numrit të projekteve, ashtu dhe buxhetit të përbashkët, sepse shumë prej projekteve, këtu duhet të dërgoj një falënderim për Shtetet Bashkuara të Amerikës, sepse një pjesë e mirë e projekteve janë bashkëfinancime, janë projekte të përbashkëta, pra ka një kontribut jo vetëm me ekspertizë, por dhe kontribut të drejtë për drejtë financiar, buxhetor në projekte tona sigurisë dhe mbrojtjes nga partneri ynë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Një nga projektet e rëndësishme, nuk po ndalen të gjitha, do prek vetëm disa prej tyre, është njësia ushtarake e mbrojtjes kibernetike, e cila tani ka marrë një peshë të re, për shkak edhe të sulmeve kibernetike të vitit të kaluar. Ne e patëm filluar punën para tyre, natyrisht i kemi paraprirë kësa situate. Viti 2023 do tjetë, do të them dhe më vonë, base do tjetë viti kur njësia ushtarake mbrojtjes kibernetike do të ketë plotësuar 100% kapacitetet e veta njerëzore, jemi në proces rekrutimesh, kemi ndryshuar strukturën, kemi trefishuar numrin e ekspertëve në strukturë dhe tani po rekrutojmë ekspertë të rinjë të sigurisë kibernetike, kemi rritur pagat, i kemi afruar, i kemi bërë ato fleksibël, ndonëse ju e dini burokracia shtetërore nuk të lejon të dalësh nga kategoritë e pagave të caktuara, por për specialistë të fushës IT-së në përgjithësi dhe sidomos sigurisë kibernetike, qeveria po aplikon një regjim të veçantë, fleksibël dhe kompetitiv. E vërteta është që në tregun e punës, këto janë profesione më të kërkuara dhe më të mirë paguara, jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë, janë profesione të cilat mund të shesin veten edhe për te i kufive pa patur nevojt lëvizin nga Shqipëria, sepse shumë shërbire mund të ofrojnë online, pra nëse ne nuk kemi kompetitiv në pagesa, ne nuk rekrutojmë do staf. E kemi vendosur që do t'jemi madje institucionet e shtetit, apsirat, pozicionet në shtet, e për më tepër në Ministerin e Mbrojtjes, do t'kenë paga më të mira dhe se privati. Deri tani, i kemi rritur ndjeshëm, e testuam me një valë rekrutimesh, me 7 vende pune që hapëm në njësin ushtarake të mbrojtjes kibernetike dhe për 7 vende pune pati rreth 40 kërkesa, pra jemi atraktiv. Në këtë vit, ne do ndërtojmë qendrën operacionale të mbrojtjes kibernetike, do tjetë funksionale qendra, do tjetë i plotësuar gjithë stafi i njësis dhe i mirë trajnuar, falë partneritet me Shtetet Bashkuara të Amerikës, por edhe antarësimit të plot në qendrën e ekselencës sigurisë kibernetike të NATO-s që ndodhet në Estoni. Kemë filluar bashkëpunimet me këtë qendrë, por viti 2023 do tjetë viti kur antarësimi ynë do tjetë i plot, ne do tjemi pjesë edhe kontribus edhe përfitues të kësaj qendrë.